Dhe tani situata është përkeqësuar për presidentin Putin, ndaj dhe ai po ushtron presion ndaj Serbisë që të nisë një luftë të re në Ballkan, një konflikt të ri. Pas vizitës së shefit të CIA-s, ne pam Vulin, si që thatë dhe ju që shkojnë në Moskë, nga na tjetër, Dačić udhtoi drejt Kinës. Lidhet kjo me vizitën e shefit të CIA-s, këto dy vizitat të tjera? Absolutisht, është shumë e qartë se çfarë kërkonte shefi i CIA-s. Dihet se sa delikate është situata në Ballkan dhe në një situatë kur Ukraina po avancon në territorin rus, Rusia është në një situatë të dëshpëruar. Ndaj i intereson të nisë konflikte kudo që të jetë mundur. Ndaj dhe situata për momentin është shumë e rrezikshme dhe presidenti Vučić po përgatitet për luftë ndaj Kosovës, ndaj dhe duhet të jemi vigjilent. Dhe vizita e zotit Dačić në Kinë është pjesë e përpjekjeve të Beogradit për të gjetur mbështetës ndërkombëtar. Por në të vërtetë është koha që ata ta njohin Kosovën, ta anojnë me të vërtetë nga Perëndimi dhe që Perëndimi ta tërheqi Serbinë. Sikur se ka treguar edhe qasja e ambasadorit Hill në Beograd, qëndrimi i Beogradit që anon nga Rusia është i gabuar. Po, por nisur me këtë logjik, po sjell në vëmendje një intervistë të Kurt Volker, ish ambasadorit të Shteteve të Bashkuara në NATO, që thotë, ndërkohë që ne po përpiqemi të tërheqim Serbinë, po humbasim Bosnjën, Maqedoninë dhe Malin e Zi. Ndërkohë që Serbia vazhdon të ruaj marrëdhëniet shumë të mira me Rusinë. Yes, you know, we are in a 10 years period of a rollback of what we have achieved in the Balkans. Duhet të shikojmë atë që kemi arritur në 10 vitet e fundit në Ballkan. Presidenti Vučić ka ngjitur shkallët e pushtetit dhe është afruar me presidentin Putin. Nga ana tjetër, Mali i Zi është një tjetër histori suksesi për faktin që u antarësua në NATO. Edhe Kosova mund të konsiderohet një histori suksesi sa i takon njohjeve dhe avancimit si shtet, por nuk duhet të harojmë se në Ballkan ka shumë ndërhyrje të jashtme që kërkojnë të zhbëjnë suksesin që evropian në vendet e Ballkanit. Dhe pretendimet e Brukselit se Vučić do të tregohet një person i arsyeshëm është paksa qesherake, sepse ai nuk mund të ndryshojë. Ai sapo ofroi minierën e litiumit për Gjermaninë dhe sapo bleu avionët luftarak nga Franca, ai nuk do të ndryshojë. Ndaj ne duhet të mbështesim aleatët tanë, Shqipërinë, Malin e Zi, Maqedoninë e Veriut, Kosovën dhe Bosnjën, ti afrojmë me NATO-n, Kosovën të afrojmë me NATO-n dhe më pas me BE-n. Shqipëria mund të jetë pjesë e BE-s në 5 vitet e ardhshme. Përse të mos bëjmë të njëjtën gjë për Malin e Zi apo vendet e tjera? Serbia është në këtë rast vendi që duhet izoluar. Ju e përmendët pak shitjen e avionëve nga ana e Francës. Pra kemi një vend
që synon të destabilizoj apo destabilizon sa mundet, kemi rastin e Banskës, që tashmë kemi dhe një akt akuzë se çfarë ndodhi atje, dhe ndërkohë që Franca, një vend lider në Bashkimin Evropian, e furnizon me armë Serbin që të rrisë kapacitetin e saj destabilizues në rajon. Kjo është një çmenduri e vërtetë. Nuk e kuptoj pse po ndodh. Sepse i kemi dhënë një vendi gjysmë armiqësor si Serbia avion, ndërkohë që nuk ja u kemi dhënë vendeve të tjera si Kroacisë apo Rumanisë, të cilët po marrin avion luftarak amerikan. Ndaj avionët amerikanë të blerë nga Kroacia dhe Rumania do të përplasen me avionët ushtarak të blerë nga Serbia, dhe ne, si taksapagues evropian, po paguajmë që Serbia të armatoset.